Mirë, kthehemi sërish drejt për së drejti në studion ABC Live në këtë pjesë të tretë, ku do diskutojmë me atë që ka qenë kryefjala e këtyre ditëve lidhje me vendimin e qeverisë për mbylljen e kolegjit Mehmet Akif. Çka ka çuar më pas në protestën që kanë zhvilluar nxënësit, po edhe prindrit apo qytetarë të tjerë, sigurisht edhe stafi akademik i këtij kolegji, për shkak se ata e quajnë është duhet anullohet ky vendim sepse kolegji sipas tyre i plotson të gjitha kriteret për të ushtruar aktivitetin e tij në kundrejt asaj që thot vendimi i qeverisë që është e pamundur për të vijuar normalisht mësimin në ambientet e reja të zhvendosura që ka bërë ky kolegj në një tjetër godinë. Ndërkohë kemi dhe një tjetër vendim që është nga Ministria e Arsimit të herë, jo me vendim të qeverisë, ku ka të bëjmë me kolegjin në Turgut Ozal, vetëm për kopshtin e tij për mbylljen, sepse nuk plotëson edhe aty standarde e kriteret për të vijuar normalisht mësimi dhe për fëmijët e vegjël. Ndërkohë, për ta diskutuar këtë, me ne në studio do të jetë avokati i Sufsheu, i cili do të na bashkohet vetëm pas pak gjatë bisedës. Unë po e filloj me njëherë me ekspertin e arsimit, zotin Ndriçim Mehmeti, e kam këtu në studio. Përshëndetje dhe mirë se vjen. Përshëndetje, kënaqësi. Është gjithmonë ju jeni gjithmonë një zë i fuqishëm kur ka problematika të tjera që lidhen me arsimin. Ndërkohë kjo është një specifik paksa e veçantë këtë herë që kemi të bëjmë me një vendim shumë pak ditë sapo ka filluar edhe sezoni i ri shkollor. Kemi të bëjmë një vendim qeverie ku ka të bëjmë me mbylljen e kolegjit për vajza Mehmet Akif. Ne nga ana ligjore procedurale se sa kanë qenë apo jo zbatim të ligjit do ta diskutojmë kur vije edhe avokati. Ta marrim pak nga si ekspert arsimi, kjo sigurisht ato vajza që studiojnë rreth 160 vajza që studiojnë ku do të shkojnë, si do të vijojnë, çfarë është duke ndodhur me këtë çështje. Kjo pa hyrë në kompetencat e avokatit, nga pikpamja me njohurit minimale që mund të kemi në sensin nga ana ligjore. Unë pretendoj të mira në pikpamje të arsimit, se të tjerat nuk ashtu. Këtu ka shkelje të theksura të gjithë procedurës e inspektimit. Që ku nis? Duhet të po të lexosh këtu thotë nuk plotëson kriteret. I ka përmendur avokati, do t'i përmendi. Këta kanë bajtur dhe i kanë thënë duke qenë njerëz me shije shumë të holla, sepse pasi kanë rregulluar gjitha shkollat i kanë bërë xhix, u kanë ngelur kjo, i kanë thënë që nuk e duam drasën e djatha, e duam na e majta se bie dielli më shumë. Nuk i duam bangat atë, po i duam këtë. Shtroni me parket mirë këtë dyshemen. Dyshemen dhe ishte në fund të gushtit kjo, që fillua shkolla. Dhe pastaj u kanë thënë që duam dhe carrieta të bukura të volejbollit dhe basketbollit. Dhe me këtë kanë te palestra. Këto kanë qenë dy vërtetet kryesore, sepse institucioni që ata kanë marrë, që janë zhvendosur, ka qenë një institucion privat, arsimor, po i arsimit lartë. Dhe shoqëria ka derdhur atje një shumë gati 100.000 euro për ta rregulluar dhe për ta prunë në të gjitha, ju e pa të oborin që kishte, ne kemi shkolla pa obor fare, ne kemi shkolla pa tualete si në Baldushk, po shkojnë me lartë, por në Baldushk pa tualet shkolla, nuk e di, po e dini ju, po ka danë për televizione, që venin ferave nxënësit dhe ruani njëri tjetrin, kush të shkonte, po, kjo është e vërteta. Mini dhe shishe uje, bidone, mere me mën tani, ne kemi shkolla pa ujë të rjeshëm, pa ngroje, dhe vajtëm një ditë të bukur dhe thamë, këta që nga që na i prishën arsimin e. Dhe këta kush ishin këta? Këta janë ata që si vjetë, në vitin shkollor 2021-2022, janë 7 vajza në Mehmet Akifi që janë kandidate për medaljen e artë. Do të ketë kuraja dhe fityr kryeministit juaj? Do të ketë brejdi ndërgjegje? Që 160 vetë ati i thua në sa fillon viti ju s'bëni më, sepse këta korespondencën e kanë filluar që në datë 29/7. Për ta kapur zana fill problem, po, kur këta donin të ndryshoni godinën, i kanë quar shkres Ministrisë së Arsimit për ta vënë dieni dhe për të marrë miratimin nga Ministrisë. Pa tjetër, sepse këtu ka dhe një gënjeshtër tjetër që thuhet që godinat, tani na falni të përdorin celularin se teknologjia i ka këto, godina pas ka qenë e amortizuar. E kanë shitur, thot. E kanë shitur këta, thot kryeministri, ku i llogaria atyre që e kanë shitur. Këtu thot vendim numër 69/12/7/2022. Kalimin e të drejtës së uzufruktit të të tretët për afatin e mbetur të kontratës së lidhur ndërmjet Bashkisë Tiranë dhe Fondacionit Gylistan. Pra godina është e bashkisë. Sepse në qofë se bashkia e ka këtë godinë, shpu ka fondacioni, i qëta shesi. Qëfar ka shitru fondacioni? Ska shitru asi gjithë. Fondacioni ka ikur, sepse i kanë thënë që ne duam
një qirat e atil që ishte e papërballueshme, sepse duhet të shpjegojmë publiku, se dje gjatë një bisede pas që kishte një keq informim, vajza tek Mehmet Akifi janë një organizat jo fitipruse, pse? Sepse fondacion jo fitipruse, sepse shumica e vajzave akomodohen, pra flen. Kanë konvikte atje. Kanë konvikte dhe bëjnë mësimin pa lek, sepse kanë fituar bursa. Pra ata bëjnë një konkurs. Si nxënëse ekselente. Si nxënëse ekselente, pra ata kanë me 100%, 80%, 90%, 90%, 80%, 70%, 50%, etj. Në varësi të nivelit. Në varësi të nivelit që ka. Dhe ata janë me humbje, gjithmonë, nuk janë me fitim. Pra nuk kanë fitim në vetvete ose mbajnë veten. Po këto mund t'i shpjegoj më mirë avokati. Kështu që ajo nuk është në një shkollë fitimpruse dhe këta u larguan dhe morën godinën që ju ofrua dhe njoftuan Ministrinë e Arsimit, sepse Ministria thot në përgjigje të shkresës tuaj regjistruar në Ministrinë e Arsimit dhe Sportit MAS me numër 4230 fraksion 2 protokoll datë 29/7/2022. Pra, në të cilin kërkoni miratimin, po, në të cilin kërkoni miratimin e vendodhjes së institucionit arsimor. Para universitar jo publik të arsimit të mesëm të lartë Mehmet Akif në adresën Mëzes Kashar, ZK 2679 me numër pasurie kaq, pra të gjitha kanë qenë të rregullta. Se s'po lexojmë tutje se është emri i një institucioni për të mos i bërë. Në çfarë date rezulton që ta ke thyer përgjigjen Ministria e Arsimit? Ministria e Arsimit e ka kthyer, janë treguar shumë të shpejt, në datën 13/9/2022. Nga 27/7. Pra, në 29/7, sepse për të vajtur në Kashar do një udhim shumë gjatë. Që të vizitosh Kasharin është shumë larg për ta vizituar, për ta parë. Po gjatë sa kohë? Përderisa ka kthyer përgjigje me. Gjatë sa kohë ka vajtur? Jo, ka bërë verifikime. Vetëm një herë ka vajtur, këtë që u thashë. Vetëm një herë në terren. Një herë. Një herë në terren. Jo, jo, një herë kanë vajtur dhe ti deklaroj. Dakor. Pse s'bën transparente ministria çfarë ka çfarë kushti ligjor ka thyer? Ndërtesa është në rrezik dhe mund të zënë nxënësit. Le të çoj ekspertët e Institutit të Ndërtimit dhe ta shohin. Ka promovuar terrorizëm shkolla, ka promovuar ndarje raciale, lufetare, çfarë? Çfarë se duhet na thonë? Pastaj, përveç kësaj, neni 42 dhe 70 i ligjit 69/2012 i arsimit pajustar. Çfarë thot? Thot neni 70 e thot shprehimisht. Ka tre masa. E para, kur ka shkelje, thot, kur ka shkelje ligjore të kushteve të licencimit, apo të funksionimit dhe cilësis së shkollës, quhen shkelje administrative. E çfarë masa është merren kur kemi dy? E para, paralajmërim. Po. E dyta, gjob. 10.000 dhe 100.000. Pra, 100.000 dhe 1 milion lek, për ta kuptuar. Atje, e treta që quhet masë e rënd shumë, ku ka shkelje të rënda, thot pezullim të përkoshëm. Të përkoshëm. Të përkoshëm. Sepse subjekti ka të drejt që të kërkoj pasaj ri licensim prap. Sepse pra arsye të ndryshme nuk i shpërmbushur dot. Dhe masa e fundit është, masa e fundit fare, është mbyllje. Pra ti duhet ta kesh, si thuash, ti kesh bërë shkeljet ligjore, ka ishtë të më dha për erë të parë sa i ta mbyllë, dhe i nuk ka zbatuar asë një hapë që thatë juve. Pra asë paralajmërim, si që përmënda, i ka në 70, shprejimisht, në ligjë. Ligjë 69/2012, se na i përmëndë shpesh erbinisja dhe edhe këtu. Po të shikosh, thot, në zbatim, thot, të nenit të, ja, të nenit të 69.3, thot, të nenit 70, thot. Merë vetëm pikën 3 në 70, po 2 pikat e para, shton 2 pikat e para. Shton 2 pikat e para. Mos e përmend. Se ndoshta kur i hym këtyre çështjeve nga ana ligjore, juridike, përveç se do na shpjegojë avokati, po ndoshta e fusim edhe publikun në një vorbull ose spirale që mund edhe të ngatrohet ose interpretohet ndryshe. Shumë thjesht kjo. Jo, më thjesht fare ta bëjmë. Ora, ata që nxënëse që studiojnë atje, tani në momentin që ka nisur ky sezon i ri shkollor, çfarë do bëjmë për kaq kohë? Ata mësuesit që japin mësim aty, ku do shkojnë? Po dhe stafi ndihmës, po dhe shoferët e furgonave. Gjithë personeli. Atje ka, domethënë, atje unë nuk e kuptoj që në një krizë kaq të madhe. Më fal, kur qeveria thot me këtë vendimin që shkolla, institucioni, ky subjekt duhet të jetë përgjegjës që të bëjë gjithë dokumentacionin, të mbulojë dhe shpenzimet që t'i kalojë këto nxënëse tek një shkollë tjetër. Jo, nuk mbulon, jo, ja ta shpjegoj. Shpenzimet edhe dokumentacionin. Ja ta shpjegoj. Dokumentacionin e japin ata. Nëse ti ke paguar këstin e parë, për shembull 200 euro, po flas kot edhe 200 euro ke paguar atë transportin, të kthen vetëm këto lekë. Kthej paratë mbrapsh. Paratë mbrapsh. Puna është ajo që thatë ju, ku do akomodohen. E para njerë,
Ato që kanë qënë në konvikt, tu ku do shkojnë? Se do shkojnë në vëndin e tyre ku s'ka shkoll. Ka vëndin që nuk kanë shkoll. O kur vinë nga qytetet tjera, nga Fieri, nga Fieri, nga Delvina, nga Saranda, nga Kungsi, nga Gramshi, nga Duashti. Do shkojnë në qytetet tyre, po gjetën shkoll, mirë, po s'gjetën, do u thojnë prapë. Tani, në shtator, fillim të tojnë, që nisë edhe... Ja shkuan, po duhet të bëjnë, duhet të hapet prapë i Albania. Duhet bërë një udhëzim i ri se si do regjistrojnë, se regjistrimet kanë mbaruar, me ligjë. Me ligjë nuk regjistrojnë, do të regjistrojnë deri ditën që fillon shkolla. Pasaj nuk regjistrojnë, se ka ligjë. Këta nuk janë 6 vjeqë, si a i ligjë që për 6 vjeqare që mbushin dhe në 31 vjetorë. Ja shkuan, këta nuk do socializohen do të. Ne kemi shkolla të tej mbushura në qytetet e mëdha, ku do akomodohen këta? Se janë 160 veta. E thënë ndryshe, po të marrësh një klasë me 32 veta, këta janë 5 klasa. Ku të futësh 5 klasa? Ku? Në cilin vend? Se ju e dini që ne kemi shkollat me turne. Ne kemi në rindërtim Partizanin, në rindërtim Asim Vokshin, në rindërtim këtë, në rindërtim atë, se kemi të gjitha. Dhe do rindërtojnë dhe tjera, se do filloj fushata lokale, e zgjedhë lokale, dhe na duhen sa më shumë ndërtime, për të bërë sa më shumë bujë. Ku do t'i çosh këta? Këto vajza pa shkollë ne s'mund t'i lëm pa mësim. Pa shkollë do ngelen këto. Për fat të keq, sidomos ato që janë viti 3. Sepse programi i shkollës shtetërore nuk i përputhet fare. Nuk ka lidhje me kurrikulat apo... Fare, sepse kjo shkollë, pse është mbyllur me VKM kjo? Sepse dy lloj shkollash hapin me vendim të Këshillit të Ministrave. Shkollat fetare, pra medreset ose shkollat e klerit katolik apo ortodoks, dhe shkollat që japin mësim në gjuhën huaj. Kjo është në gjuhën huaj. Këta kanë bërë shqip vetëm historinë, gjuhën shqipe, letërsinë, qytetarinë, gjeografinë. Të tjerat i kanë anglisht. Dhe i kanë me libra të shkallës më të lartë ndërkombëtare. Me tjetër program, me tjetër tekst. Ata do vënë dhe për 6 muaj, ata që... Kush do ta përcaktoj pastaj se nivelin që kanë marrë dijet këto vajza, për shumë viti parë, viti dytë, viti ato që do të nisin, pastaj vitin e tretë të maturës, kujt shkolle do t'i përshtaten këtu, kujt institucion, gjimnazi? Ministra, letë na i thotë ministra me uzim, se ajo tha, për mirëqenjen e fëmijëve, se ajo haroi një gjë. Thash avokatit ta shpjegoj, po unë e shpjegoj në anën arsimore. Ti në nenin 3 të ligjit të arsimit pavarësisht, ti ke thënë pasi thua që ky ligj përshtatet me rregullat e BE-s etj. Në nenin 3 ti thua, qëllimi më i lartë i këtij ligji, interesi më i lartë është interesi i fëmijës. E ka pasur parasysh interesin e fëmijës si qëllimin më të lartë ministri i arsimit dhe kryeministri kur e mbylli? E ka pasur se këtu po i vjen rradha të gjitha shkollave. Mbyllën dhe kofshin. Kofshi është Kofshi ka një histori më qesharake. Është më qesharake historia e kofshit. Ka qenë në 2004 kofshi. Po. Kofshi ndërtesa ku është tani, ka qenë në 2004 e shoqërisë turk. Po tani me çfarë argumenti do mbyllet kofshi i... Sepse këta çfarë bën? Ja dërguan prapë Ministrisë së Arsimit dhe i thanë që ne aty ku ishin 5 metra më tutje, 5 metra më të matur, kanë bërë më vete që të mos kenë asnjë lidhje, as me nxënësit asgjë. Pra brenda kompleksit të 9 vjeçares. Ai që quhet kompleksi Turgut Ozal te ish qyteti i nxënësve, i cili është inauguruar na ish zëvendës kryeministri shqiptar dhe ka vizituar dhe presidenti i tanishëm i Turqisë. Me që do më thënë duam edhe argument tjetër, është vizituar dhe atje kanë mbaruar dhe vazhdojnë të mësojnë fëmijët e të gjithë politikanëve. Ajo që firmosi mbylljen, ka 2 fëmijët e vetë. Në mungesë dhe me porosi, zëvëndës kryeministria. Ka 2 fëmijët e vetë ative. Dhe tani, këta e kanë mbyllu, se i kanë thënë, ju keni hapur derën, s'na keni thënë, po pasi e kanë marrë vesh, ju kanë thënë, dhe kanë bërë, i kanë thënë, jo, por e se e shpeguaj dhe avokati, një raport i gjeno sanitar nuk e keni, që kanë pas prap raport. Pra i kanë pas të gjitha kushtet, dhe ka qënë vetëm një gjë, si ti mbyllin, pra 260 fëmijë atje, dhe 160 fëmijë atje, janë 420 fëmijë. A e ka pasur, pyetja që bëjt dhe njerë, a e ka pasur interesin më të lartë të fëmijës ministra në këtë kohë? Apo jo? Dhe tjetra, pse nuk i pritën një përfajsi nxënësish? Nxënësish? Po, më pse si pritën? Pse si pritën? Kërkuan të kemë dje edhe për para ministrisë të shmi, ku zhvilluan protestës, po edhe vetë... Ky që ka firmosur këtë, sekretari përgjithshëm, është vetë produkti i këti kolegji. Ka mbaruar aty studimin? Po. Ti priste. Të kujton dhe veten, kur ishte vetë aji, në zënës. Ti priste, ti thosh, hajde këtu po. Për transparencë, se transparenca. Në një shoqëri demokratike, ajo që është kryesore është transparenca, dhe thosh, hajde këtu po. Juve, ju kanë keq informuar.
sepse ka pasur 1, 2, 3, 4, 5 probleme. Të mirët edhe median, po t'i që ka i transparent, dhe i thoshin urdhroni. Hajde futurin në shkollë, ja të metat që ka. 1, 2, 3, 4. Mirë, nga eksperienca më parshme në historinë tonë, do të thënë ka pasur çfarë rastesh mund të përmendim institucione, subjekte arsye më të mbyllur ose vetëm një. Vetëm një. S'dua t'ja përmend emrin, po dhe ai që nuk është mbyllur. Është rri licencuar dhe sot ekziston akoma. Rri licencuar. Rri licencuar sepse plotsoi kushtet. Ishte në një godinë jo të përshtatshme. Sot është në një godinë afër shkollës kuqe, mund ta gjeni edhe emrin e asaj. Është gjobitur në atë periudhë sipas regulave, nuk i ka plosuar kushtet, të shmar masa e dytë e pezullimit të përkoshëm. Dhe pasi ashtu ka kërkuar... A pra janë ndjekur hapat? Të gjitha hapat, të gjitha hapat. Shkollat e tjera janë vetë mbyllur, ka pas shkollat që janë vetë mbyllur. Për shumë, ju e mbani më, dikur këtu ka qenë, ose ata që e din, kolegji... Një universitetet private, që janë mbyllur... Universitetet, po dhe kolegji, kolegji Sadi Shirazi, e shkollat tjere, iranian, ka qenë, janë mbyllur për arsyena më të ndryshme. Nuk kanë pasur më mundësi të mbajnë, mungesë nxënësisht e tjerë e tjerë. Ka pasur plot raste të tilla. Dhe ai ka dorëzuar sipas rregullave të gjitha. Por tjetër gjë kur vjen nga subjekti që vendos ta mbylli, ti vër drynin. Shiko, unë kam qenë. Dhe tjetër gjë kur të vjen në absolutisht, unë kam qenë vetëm në grupe inspektimi. Dhe kishte rregull inspektimi, ka një manual të inspektimit që nuk e kemi bënë. Manualin na i kanë sjellë jashtë. Dhe manuali thotë kështu, unë bëj inspektimin, lë detyrat si pas një kohë, them, kjo rregullohet për 6 muaj, kjo për 1 vit, kjo për 3 muaj, kjo për 2 javë, në varsit të kohës që bëjt, më fanë inspektimin, dhe juve, keni drejtë të më bëni observacioni. Çfarë quhet observacion? Që jeni dakord apo nuk jeni me këtë inspektim që unë kam bë. Dhe rregullat që thot sot ministri janë vënë me kohë, ishte një kujdes shumë i veçantë, për shembull, në atë kohë që shkollat ishin të veçanta. Shkollat e kishin një obor i cili ishte të paktën 80 metra katror. Pavarësisht se ne nuk e ndërsa tani me këtë ligjin e ri është bërë kjo vendosja e adresës. Jo, ka qenë që në atë kohë, ka qenë që në atë kohë. Ti lajmëroje për dy gjëra. Po e lajmëroje ministrin e arsimit dhe ministria e arsimit vetëm vend e shikonte. Nuk kishte, domethënë, kishte tendencën ose dashamirësinë, po themi, që të shikonte ai plotson kushtet kaq, po nuk të pyeste ministria, a ke shitur pronën, a se ke shitur pronën, siç bëhet tani. Nuk merrej fare. Ne kishim vetëm dy raste që ta mbyll. Kishim vetëm dy raste. Kjo se do të fillojmë prapë, po të na bashkohet dhe avokati, prandaj kështu që shkëputemi për jashtë publicitare, rikthehemi pas pak. Na vi se e kemi aty, se është. Rikthehemi në studio me ekspertin e arsimit Ndriçim Mehmeti dhe na është bashkuar tashmë edhe avokati Yusuf Sheu. Avokat, përshëndetje dhe mirë se vjen. Përshëndetje. Tani do të shpjegojmë pak edhe nga ana procedurale ligjore dhe se ku qëndrojnë këto dy histori, se ndoshta shkakton edhe pak konfuzion dhe paqartësi edhe tek publiku për të sqaruar. Për Mehmet Akif ka një vendim. Ta mbaroj dy gjërat e fundit, të lutem, vetëm ashtu dhe të vazhdoj avokati pastaj. Po do ta nisim prapë, nuk është do të thënë hije, do të përfshijmë sërish në bisedë, do të na sqaroj pak avokati nga ana ligjore. Mehmet Akif është mbyllur me vendim qeveria apo jo? Po. Ndërsa për që nuk ka lidhje me Mehmet Akif, kemi Turgut Ozal vetëm për çerdhen që ka të bëjë një vendim i Ministrisë Arsimit. Kopshtin, ndjes, një vendim i Ministrisë Arsimit për çështje higjiene. Tani, për ta sqaruar pak çështjen e Mehmet Akif. Po. Çështja është ngritur dhe një padi për këtë, për vendimin. Mehmet Akif në është paraqitur kërkesa për sigurimin e padis. E çuat në gjykatë? Po, normal, është çuar nga ana e shkollës. E kuptoj. Cilat janë hapat që do të ndiqen? Do në vijim? Shorti do përzgjedhë gjyqtarin, gjyqtari do shqyrtoj kërkesën. Me bazë në atyre parimeve, shkaqeve, rrethanave, argumenteve që neve kemi dhënë në kërkesë. Kur flasim, për shembull, do t'i referojmë reagimin që pati dje kryeministri në një postim në Twitter, në momentin që vajzat dolën nga ministri përpara ambienteve të kolegjit Mehmet Akif, pastaj zhvendosën protestën në përpara Ministrisë së Arsimit dhe drejt kryeministrisë. Kryeministri me një postim në Twitter tha që kërkojini të protestojnë nxënëse të parapronarëve për çështën e ndrimit godinës, sepse çdo gjë ashtu siç ka ndodhur në raste të tjera, tha kryeministri, ne do të veprojmë sipas ligjit. Ku flasim sipas ligjit, këto janë hapa që kanë ndërmarrë. Nëse ne do veprojmë, ai ka mbaruar se veprimi. Po çfarë shkelje ka gjetur tek Mehmet Akif? Ai ka mbaruar se vepruari sepse është shprehur me akt. Tani Këshilli i Ministrave bashkë me Kryeministrin është palë në një proces. Kështu që pozita e tij është e mirë përcaktuar, është i palë kundërshtare me kolegjin Mehmet Akif. Dhe normalisht për çfarë neve mendojmë se ai ka vepruar, është ne konsiderojmë krejtësisht të pabazuar. Për se çfarë thotë është gjë tjetër, por neve i referohemi akteve, shkresave, dokumentacionit të cilin na është përcjell.
nga inspektimi i fundit që është bërë nga anë e ministrisë, është konstatuar që kishte probleme me tre klasat, të cilët e kishtin smartboardin në një pozicion të atill që drita tabela. Nuk binte, po, smartboardi, sepse ai identifikohet si tabela, por në të vërtetë ato janë tabela me ndriçim, ku nuk ka nevojë që të ketë ndriçim natyral për të patur ndriçim atë tabel. Dhe thoshin që tabela ndryqimin e natural të saj e ka nga e djatha, kur duhet a ketë nga e majta, si pas udhëzimit 15 viti 2015, 15 viti 2013 i ndryshuar. Dhe normalisht nuk morën konsidera fakti që ato ishin tabela smart, që një tabele cila rezaton ndryqim. Gjithsesi, neve plotësuam, këto konstatua dhe rjeta volejbolit dhe rjeta basketbolit, se dhe palestra nuk ishte sistemuar. Ky ishte inspektimi fundër i bërë nga autoritetet dhe nga administrata në varësit Ministrisë së Arsimit, e cila bëri këshyrin dhe ky ishte inspektimi fundit i datës 14. 14 sa? 14 shtator. Shtator. Pastaj më vonë me datën 19 këshilli i ministrave më merr vendimin. Më dhe vendimi është që iqet licenca. Tani, nga sa para shikon, ne diskutuam pak në deduksion të kësaj, sepse edhe eksperti i arsimit mund ta shpjegojë më në deduksion të kësaj, sepse në fund un jam avokat edhe. Normalisht merrem me argumente dhe kundër argumente, por që në deduksion të kësaj rezulton që vendimi i këshillit ministrave Vendimi i Këshillit të Ministrave bazohet mbi çështjen e tabelave të klasave të mësimit, kushteve nëse palestra është okay ose jo, dhe të rjetës së volejbollit. Po, çfarë parashikohet nga ana ligjore për të shkuar deri tek mbyllja e gjithë aktivitetit? A nuk ka masa të tjera të tipit paralajmërim, gjob, ne diskutuam pak edhe me ndriçimin. Po, janë ndjekur hapa sa? Nuk janë. E kanë në 70. Nuk janë. Nuk janë. Ka një proporcion. Duhet ishte normalisht çdo lloj mase gjykata kushtetuese dhe vendimet e saj ka dhënë vendime ku thotë që dënimi që merret, sanksioni që jepet, duhet zbatohet parimi proporcionaliteti. Nuk mund të shkojmë në ekstrem. Domethënë, vetë institucioni për kaca, ai që propozon, po ai që vendos, duhet të shikojë një benefitin e kësaj lloji, çfarë prodhon kjo, sepse qëllimi është arsimi. Për pasoj, ky lloj sankcioni nuk lidhet me të dënojmë shkollën. Këtu qëllimi është që sankcioni të prodhojë rekuperimin atyre lloj veprimeve të kundërlishme, të mos përsëriten më dhe që arsimi të jetë edhe më eficient, edhe më produktiv, edhe më i realizuar në këtë rast. Kjo lloj mase e zhbën fare. Komplet marrëdhënien midis ministrisë dhe institucionit arsimor privat dhe në të njëjtën kohë fshi nga qarkullimi këtë si kolegj. Çfarë ndodh tani me nxënësit atje për pjesën e transferimit? Po, të gjitha vendimi i Këshillit të Ministrave. Duhet vendimi i gjykatës apo ndërsa jo, që... jo, vendimi është më njëri ekzekutueshëm. Vendimi është më njëri ekzekutueshëm, nuk është se është shpjeguar në vendimin e Këshillit të Ministrave se si do amortizohet ky vendim, pra si do të ekzekutohet. Ai thotë ekzekutohet më njëherë. Normalisht këto lloj vendimesh duan kohën e tyre që të ekzekutohen, sepse nuk janë butona njerëzit. Ata janë nxënës, ata kanë të ardhme, janë nxënës shkëlqyer, fitues olimpiadash, njerëz që kryeministri bashkë me ish-ministrin e arsimit i ka vlerësuar, i ka dhënë certifikata merite, certifikata lavdërimi, flet lavdërimi. Sot rezulton që ata nxënës. Po si vjen vendimi i tillë momenti që ka nisur sezoni i shkollave? Nuk e shpjegoj dot këtë lloj gjëje, nuk e shpjegoj dot interesin publik që synohet të garantohet. Unë shoh mungesë të garantimit të interesit publik. Dhe normalisht presja tash realisht në atë vendim nuk shpjegoi interesi publik, por që shpresoj që në sallën e gjyqit vetë përfaqësuesit e Këshillit të Ministrave të Ministrisë së Arsimit të shpjegojnë se çfarë interesi publik synojnë të garantojnë nëpërmjet një akti të tillë. Ai kuptoj. Ndriçim. Është pasi të siç u thash më parë në dy rastet, edhe në rastet kur unë kam qenë pjesë e Ministrisë së Arsimit, i di shumë mirë që ti njoftoje kur ndryshohet drejtori didaktik dhe godinën. Dhe ti shkoja, ashtu si shta avokati, në interes të publikut, shkoja, shikoja që a garantojnë këto të njëjtën cilësi mësimdhënie ose jo. Në rast se jo, ju a shpjegova që ti thoshe, për 2 javë do rregullosh këtë. Për 6 muaj do rregullosh. I lë afat dhe vej shikoje. Po, i lë kohën e mjaftueshme. Po, ashtu institucioni ka të drejtë të bëjë atë që quhet observacioni, që të thotë, unë këtë e kam. Ja ku i keni fotografit, ja ku i keni këtë, ja ku i keni këtë, ja ku i keni edhe këtë. Dhe një inspektim me manual, prandaj ja thash, manual që ne kemi marrë na këshilltarët e BE-s. Do 10 ditë, unë nuk e di si janë zier rezultate për 2 ditë. Atëherë, ose raporti ka qenë i shkruar më parë dhe vetëm është zhvullosur në kohë të shpejtë, ka gafa të rënda si që përmenda, ngatrohet, si ngatrohet dhe tani për Kastile, ngatrohet
kolegji Mehmet Akif me shoqërinë Turgut Ozal. Atëherë, se kemi edhe shpresën këtu edhe ndërhyje edhe avokati në loj, këtë pjesë që dhe është ajo që ju përmenda që tha avokati interesi publiku ti e shpreh në ligj në nenin 3 të ligjit 69/2012 ti thua interesi më i lartë i këtij ligji është interesi i fëmijës. E kemi mbajtur parasysh në interesin e fëmijës në rastin që duhet shkolla. Kemi këtë shkresën në fakt. Dhe kjo është përgjigja që ka kthyer zyra është jo, sekretari përgjithshëm. E sekretari përgjithshëm. Po, po, firmosu na sekretari përgjithshëm, ministri Arsim. Po, është këtu, po. Po, po, po. Tani, është shkruar për pjesën e subjektit kolegjit Mehmet Akif, ndërkohë në tekst është edhe shoqëria Turgut Ozal. Këto të dyja ne tham që nuk kanë lidhje me njëra tjetrën apo jo. Nuk kanë lidhje. Çfarë kemi të bëjmë këtu? Është gaf, lapsus, është po ndoshta këshilltari ka pa vetëm faqen tjetër të dokumentit dhe ka firmosur atë. Domethënë faqen ku lexohet emri i tij, ndoshta nuk ka parë po se, supozohet ta lexoj sekretari i përgjithshëm të gjithë shkresën, çfarë është shkoti? Bora, unë këtë shpjegim kam. Nuk këtë shpjegoj do, domethënë se përse një njeri ka bën një lidhje. Një faqe aty. Ka dy mangësi. Ka dy mangësi. Nuk e di përse e ka lidhur këtë lloj gjëje dhe nuk është redaktuar shkresa, ndoshta është marrë shkresa e mëparshme. Ndoshta ata persona të cilët sepse shikoj edhe paragrafin në fjalë që i referohet adresës së sakt, por në të njëjtën kohë e lidh me shoqërinë Turgut Ozal. Që nuk ka lidhje me qartësisht që ata nuk duket qartësisht që ata nuk e kanë. Edhe fakti tjetër bora që atje e din të gjithë botërisht që kolegji i meshkujve është mbyllur. Ai thot në fund, si jo ta përdorni ju ndërtese për femër apo për meshkuj? Po kjo i ka vajtë vendimi. Po ka vajtur që po ka vajtur informacioni sepse je i detyruar kur mbyll një shkollë, je i detyruar që ja dërgon. Dhe pastaj ka disa hapa tjera që ti dorëzon namzën në arkiv të shtetit. Nuk është përditësuar. Ose është përditësuar ajo që tha avokati, merri firmën dhe ikë, shpejt e shpejt të bëjmë shkresat. Nuk ka pasur njerëj këtu interesin. Plus që un kam dhe një shpjegim timin që e them dhe deklaroj hapur, e ka inat ky arsimin cilësor. E ka inat, e kanë inat arsimin cilësor. Nuk duan njerëz të mirë arsimuar. Nuk ka një platformë, e kam thënë edhe një herë, ka një platformë në gjykimin tim. Dhe le të më vi dikush me argumenta, dhe këto argumentat janë të hapur për dearsimimin e shqiptarëve. Ju e shikoni, ne kemi shumë pak të rinj që duan të vazhdojnë studimet. Ku gjen ti një vend ku 15.000 kuota janë bosh? Që do thotë ata s'kan interes. Por ti heqim këto. Këta nxënësit e kolegjit ju tha 7 veta janë sot kandidat për të fituar medaljen e art 2021-2022. A ke fytyrë ti vesh t'ju japësh? Si do t'ju japësh? A ke ndërgjegje? A flet gjumë rahat që ata fëmija rrugëve? Së cilit kolegjit, cilit shkollë dhe e? Kolegji Mehmet Akif, po i ka, jo, garanton. Më fani, Mario Popa, i cili është aktualisht nxënësi më ekselent i maturës shtetërore, ka dhe vllanaj, të dy, Giulio dhe Mario Popa, kanë studiuar te Turgut Ozali. Njëri sot është për mjekësi në Berlin, dhe tjetëri është në Heidelberg. Heidelberg është universiteti më i vjetër dhe ndër më të vjetrit për mjekësi dhe është ekselent i maturës shtetërore me 9.98. E ka emër mbi emraj i Turgut Ozalit. Dhe ne me këta jemi mburu, kemi marrë medalje ari, kemi marrë medalje dhe këta i kanë marrë në emër të Shqipërisë, nuk kanë marrë në emër të Turqisë apo të një fondacioni tjetër, i kanë marrë si shqiptar më. I kanë marrë në emër të një shkolle që ka pasur suksesin e vet. Pjesë të cilit kemi qenë dhe në shenjë simbolike kishin marrë me vete trofet, kupa, po kanë marrë djersën e vetër. Unë ja thashë ai edhe avokati e di, po un kam një përvojë të gjatë, sepse ka punuar bashorti atime në këtë kolegj, kam punuar dhe un për 4 vite në kolegjin Turgut Ozal, jo Mehmet Akif, por që kemi pasur lidhje dhe marrëdhënie sepse kishim pra kishte edhe një internship që bëhesh. Kam përshtypjen edhe sekretari përgjithshëm ka mbaruar kolegjin. Ka mbaruar po, kolegjin Mehmet Akif Djem. Po, kolegjin Mehmet Akif Djem ka mbaruar sekretari përgjithshëm. Kemi këtë sekretari ishte edhe më përpara. Është një ndër studentët. Ka firmosur ai që ka qenë studenti i vet. Por për te kësaj suksesi edhe sot mund të gjesh në administratën shtetërore dhe në administratën më të lartë shtetërore njerëz që kanë mbaruar dhe ministra, përfshirë dhe ministra, tek Turgut Ozali sot kemi ministra. Në njërë kur akuzojmë që ja dhe sekretari i përgjithshëm i Ministrisë Arsimit ka mbaruar këtu, dhe më thënë, kur bazohet, ndoshta në ligj nuk kanë bëj se ka mbaruar. Edhe njërë, askush nuk e do, ju përmënda dhe njërë, askush nuk mund të jetë kundra zbatimit të ligjit. Këtu është keq zbatuar ligji. Dhe kjo nuk do as mendje shumë të madhe, avokati mund ta zbërthej, unë po e zbërthej kështu popullorçe. Sepse unë ju thash, në të gjitha rastet ka vetëm një rast. Një rast të vetëm ku i është pezulluar përkohësisht, pra po të shikosh këtu me kujdes, thotë
në zbatim, në mbështetjen e 102 të kushtetutës, që është, kështu, gjithmonë shkruajnë këtë, që është e drejtë e ministrit për të firmosur RR, dhe pikës 3, po pyetja, pika 1, 2, 7, e 97. Paralajmërim, gjovë 10.000 lek dhe 100.000 lek, pezullim të përkoshëm. Pastaj, dhe bile kur pezullohesh përkohësisht i ke drejt të rilicencohesh. Po tani me gjitha këto problematika që pra ky është problemi më i madh realisht Ministri Arsimit për Mehmet Akifin. Cili do ishte veprimi që duhet kishte bërë dhe jo ky që ka bërë? Nga ana ligjore flas. Nga ana ligjore normalisht nuk ndërpretet procesi edukativ, nuk tani që ka filluar procesi shkollor, realisht do të kishin ndërmarrë ato çfarë edhe eksperti tha që në këtë rast i duhet ishte bërë një përshkallëzim, bëhet paralajmërimi, vendoset gjoba, pezullohet përkohësisht aktiviteti. Nuk mund të shkojmë direkt në mbylljen e. I ka djegur gjitha këto shkallë ministria? Nuk i kanë djegur, nëse gjë do të kishin. Jo, djegur. Djegur po, ka... për të ndjegur jo, për të djegur. I ka djegur gjithë. I ka djegur gjithë. Kështu që nuk i ka aplikuar në këtë rast. Nuk e di pse i fusin këto lloj elementësh. Më mirë të vendoset një pikë aty në ligj që thotë hiqet licenca kur neve shikojmë. Të arsyeshme. Jo kur ose kur jo, duam. Jo të arsyeshme kur neve duam. Kur neve duam. Se arsyeja na një nuk i bën jetë dëshirës. Edhe është dëshira arsyer. Në këtë rast më mirë të hiqeshin këto pika në 70 e të vendosej vetëm që hiqet licenca kur neve duam. Ma e kuptoj. Se si avokat nuk jeni shumë konciz edhe në ato që thoni, po jam kurioze nga procesi i dieshëm. U dëgjua mbrojtja juaj në gjykat? Po, ne folëm pavarësisht një orë gjys. Aha. Në lidhje me këtë gjë, u mundova që ta mbanim çështjen brenda kornizës së nevojës për marrjen e një mase sigurimi për pezullimin e aktit. Megjithatë, gjatë gjykimit, sepse edhe gjykimi u zhvillua publik dhe ishte në prezencën e medias, ministria u përpoq që të shkonte drejt themelit të çështjes. Jo që ne nuk e kërkonim këtë lloj gjëje. Por që në lidhje me këtë proces, ajo çfarë duhet të prevalonte ishte interesi publik. Dhe çfarë do lloj interesi ekonomik që neve të kishim dëm që neve duhet do pësojmë dhe kemi ka pësuar institucionin në fjalë, lidhen ngushtësisht edhe me përmbushjen e qëllimit të vet. Dhe të kemi parasysh që Turgut Ozal Education është një ndër 100 bizneset kryesore në Shqipëri. Për dy arsye, për shkak të vëllimit të aktivitetit në raport në vlera financiare, por dhe elementit që është elementi i interesit publik. Pra, ky institucion përmbush një interes publik edhe për nga numri i subjekteve që ofron këtë lloj shërbimi që është edukimi, gëzon një privilegj të veçantë nga drejtoria tatimore. Dhe normalisht dëmi që është kaktuar është një dëm i matshëm, një dëm i atëçasshëm që zorse rikuperohet, sepse është një përpjekje disa vjeçare, është 25 vjet që ky institucion merret për ta çuar reputacionin e vet në këtë pikë. PR-i, marketingu, trajnimi tek njerëzit, rritja e besueshmërisë së publikut. Çfarë mendojnë sot njerëzit në lidhje me këtë? Të gjitha këto janë elemente economics dhe unë para jush duhet të sjell një shprehje që është një prej mendjeve më të ndritura të jurisprudencës amerikane të shekullit të kaluar, i cili ishte edhe themelusi i të drejtës për privacy, për jetë private, antar dhe i gjykatës supreme, i cili ka thënë që një jurist, një avokat i cili nuk ja ka berin economicsit, principeve të economicsit, ka shumë premisa që të bëhet një armik publik. Dhe në këtë rast, interesi publiku cunua. Ky është një term moderni, i fjalës armik publik, do të thonë një njerëz i cili nuk garanton interesin publik, një njerëz që se kupton interesin publik në këtë rast. Dhe kjo është situata me të cilën ne u përballëm. Të gjitha juristët e ministrisë në një farë mënyrë kanë cënuar, ndjeshëm interesin publik, ndjeshëm besimin e publikut tek institucionet arsimore private, ndjeshëm besimin e publikut tek ky institucion të cilën ata i kanë besuar fëmijët e tyre. Dhe se di se si mund të gjej, se si ministria do të rekuperoj të gjithë, si do të rregulloj këtë lloj situate, sepse kjo është goditje e këtij lloji biznesi. Po shumë e paqartë, okay, e marrim këtë vendim, po si do ta zgjidhim? Jo, ajo bora është, shikoj, është një situatë. Nuk do ta shikojmë si një situatë. Është një situatë traumatike. Sepse aty në Kopësh për shembull, ka pasur ose janë gjëra që dihen të tash. Në Kopësh ku? Ku i referohet? Te Kopshi Zybeida anë. Ka pasur fëmijë. Flasim për Turgut Ozalin. Flasim për Turgut Ozalin. Te Kopshi ka pasur fëmijë, të cilët ne i dim tani që kemi rritje për fat të keq të një grupi fëmijësh që janë me aftësi dhe nevoja ndryshe, që kanë pasur një ndihmës mësues të kolegji. Unë e di shumë mirë, sepse e kemi ndjekur vazhdimisht, qoftë edhe si pjesë e saj, qoftë si pjesë e Ministrisë së Arsimit, ka marr ekspertizën më të shkëlqyer në trajnime.
amerikan, holandez, kanadez, që kanë paguar, dhe për të vetë fondi i pagesës e trajnime që ka bërë shoqëria, te i kalon disa fish fondin e bugjetit që ka bërë këto 9 vite Ministri Arsimit. Disa fish fondin. Dhe ata do jenë të traumatizuar, sepse ai fëmi do hiqet, do vetë një vënd ku s'ka as ndihmës mësus. Do ta çosh atje. Po këta të tjerët që u thash që tek kolegji me Metakif nuk i përshtatet as kurrikula, literatura, kurrikula, mësuar, as ambienti social ku ata do vënë, ku do socializohen, dhe ata nuk do përshtaten dot as me kurrikulën. Dhe ti u ke shkaktuar një dëm të jashtëzakonshëm në dije. I ke bërë një thyrje të madhe në moshën më të mirë që ata kanë menduar, që po hapin një rrugë jetës vet, një rrugë suksesi. Sepse ata ka vajtë rrugë suksesi. Një pjesë e madhe, ose një pjesë, nuk po them pjesë e madhe, një pjesë si shta avokati, pikërisht kanë shkuar në dyrët e këtej kolegji për shkak të reputacionit. Sepse i ka parë që këta vjen në Amerikë, këta shkërqejnë në Kanada, në Australi, nxjerrin fëmijë MIT. Kush e dëgjon sot emrin të ngjetet mishi, të thuash MIT, që vjen njerëzit. Është në Berkeley, në Oxford, në Harvard, kanë vajtu pikërisht në këta fëmijë. Dhe suksesin fëmijët nuk e kanë parë vetvetiu, e ka pas shkolla, e cila ka ushqyer një kurrikul të tillë, me mësues, janë edukuar me uniform, me një regjim mëngjesi, transporti. Ku do shkojnë ata tani? Ju thash, ka rrethe që kanë vajtur te kolegji me Metakif, ka vajza në rrethe që s'kan shkolla aty ku do vjen. S'kan shkolla. Mos u vish udi, janë mbyllur shkollat, se s'kan numër nxënës. Tani kush do ta bëj këtë? Dhe kush do ta marrë përsipër shkollat? Po hiç më do nxjerrin një udhëzim. Do nxjerrin një udhëzim të ftohtë ajo, që do hapi prapë i Albanian, se ti do të hapësh i Albanian që ti furnizosh, ti më fal të ti regjistrosh, do bësh prapë një udhëzim mbi udhëzim, se si dhe ke shkelu ligjin. Mirë, ndërkohë që bëhen gjithë ato kohë kalon. Po ko Po, dhe erdi dimri, po përfundon një semester. Po kujtë ju prish puna se kaloi koha, më falë, a folet ti se nuk dua ta heq në kjo vëmendje, a folet ti për paktin e stabilitetit, për paktin e universitetit, ndjes. Çfarë bëre? A the ti do bëj kampus, ja ku është. Ngriti të më korrigjoj avokati, ku kur ngrihet një grup ndërinstitucional i punës me urdhër kryeministit, dhe ti nuk zbaton detyrat, quhet shkelje? Apo jo? Quhet shkelje. Në 2019, këta duhet na jepin ne vizibilitetin e kampusit të Tiranës, dhe më skandali që se thot njeri, pak e thonë, ne kemi të vetmin universitet pa fjetina pa le kampuse, që është Aleksandër Mojësiu, është pa fjetina fare. Fare, dhe ne kërkojmë cilësit madhe këtu, këtu vemi i vëm shiritine, atje i themi atyre, paguani ju qira, paguani, ke shkollën, bërë shkollën e re Sami Frashi, a bërë shkollën e re Sami Frashi, hajde shkojnë tani bashkë dhe më thua, kur e shtojnë nxënësi që të gëndojnë hymnin kombëtar, në cilin vend? Është 1500 veta, ajo do 10 reshta me 150 veta. 10 po themun. Ose po do të 150 reshta me 10 veta. I reshton dot. Po të hapin në gjithë lagjen po. Po brenda shkollës jo. Nuk ka sipërfaqe mjaftueshme. Shkoti në përshkolla dhe gjë ujë të rrjedhshëm, gjë tualete për fëmijët me aftësi dhe nevoja ndryshe, ë? Gjë po themi ascensor për të qarkulluar fëmia që ka është me aftësi të kufizuar, nuk i ke. Nuk i ke. Po ky është një sulm i hapur. Po nëse e bëjmë me këtë lloj bilance, jo, pa ka qenë, shiko. Sa shkolla në Shqipëri mund të rrezikonin? Këtu? Nëse do na i fusnim në sit. Na rreth 1600 shkolla që kemi ne. Sa? Në 1450 të japin shëndet. I ke këtu në Prush, të thash në Prush, ata nxorri, Prush një dhe Baldush ty, në Baldush po ta them më një herë, nuk ka tualet, më vjen jashtë. Thoshin nxosi vemi mbrapa ferave. Nuk ka tualet brenda më. Është bërë shkolla e re pa tualet. Për këto funksionon tjetër ministri. Funksionon tjetër ligj këtu. Hyrje besoj apo? Ti ke një udhëzim, ky udhëzimi 15 që that juve, ky udhëzimi 5 se ka kohë që ka filluar kjo. Po ju tregoj unë një histori të shkurtër të kësaj, po shumë shkurt. Ky udhëzimi 15 ka filluar sulmi kundër Turgut Ozali, s'është tanishëm. Se një herë i vajti prokuroria dhe u mori gjithë kompjuterat si kriminal. I quajtën kriminal. I morën dhe kompjuter, i shkullën, që është e jashtë njëshme, dhe avokati e dimirë këtë histori. Po i tregoj këtë histori. Është vërtet kjo histori, e vërtet, në sensë, si që ndronë. I kanë akuzuar për pasturim parashe, i kanë bërë organizatë terrorisëm, të rangu të parë. Është e vërtet se po ta themu. Dhe i thoshtë, a i ministrës i thoshtë të Turgut Ozali, se kështë 2 vjetë ishte ministri, i thoshtë, ju dhe ta keni 1.7 metër, dhe mesatarisht 1.5 metër lakësi nga banka në bankë. Ti me shoj që më thotë më, si është kjo punë, thotë, i themë në udhëzimi numër 15, ne një kaqë, thotë, 1.2 dhe në 1.7, sepse ka logikë,
Kur ti je i vogël, nuk do 1.7 metër. Kur ti je i madh, kuptohet që bangat ashtu. I tha jo kështu kështu, jo. Zotrite, hajde hapim ligjin. Po mirë tha, unë kështu e dija, ma bëja latha, se mua kështu më tha. I tha, sa është mesatarja kaqja dhe mora mesatare 1.5. E kupton di se sa serios jemi në kontrolin e këtyre institucioneve? Se goditja ka filluar me kë, ka shumë kohë goditja që ka filluar. Po kështu, larg e larg, mos u regjistroni. Dhe sot, ajo që thatë juve, dorim ne, do presim, pse? Se dikush frikon duart që ti marri këta nxënës dhe të mbushi klasat që i ka të boshatisura. Po dakord, prapë ku? Do shkojmë prapë në privat në vend tjetër? Privat, privat. Ka një privat tjetër që mezi i pre. Atje. Kështu që po ta them mua s'ka ndonjë. Po s'ka transparencë këtu. Po cila është, ore, më fal, ju thash, cila është transparenca? Unë nuk po them, në gjitha kohët është bërë gabim. Kanë ardhur studentët vetëm për një nxënësit, kanë ardhur vetëm për një arsye, kanë protestuar në ministri. Dhe janë pritur, na zëvendës ministri, pra arsyeja ka qenë, pse shkolla profesionale i vëni gjuhën shqipe provim. Dhe janë pritur me përfaqësi na zëvendës ministri, na drejtori. Dhe kam qenë dhe unë, meqenëse isha përgjegjës e këtij arsimi të mesëm. I kemi pritur gjithmonë. Pritet ti dhe i thuaj, hajde këtu po, prindër të dashur. Pa përfaqësi fare, të gjithë sa jeni. Të gjithë sa jeni, mbushni sallën këtu. Atje dhe po ju them, ndërtesa rrezikon të shëmbej dhe kanë problem për fëmijët tuaja. Ja ku e keni. Të fotografuar, të regjistruar me këtë numër akti, me këtë. Pse nuk thot njerëj? Shkeljet e rënda, orë cilat janë shkeljet e rënda? Se kështu mund të më trokasi. Nuk e vërteta është që edhe neve nuk i kemi këto shkeljet e rënda gjithmonë këta në përshkresë. Ku janë? Nuk janë. Përveç kësaj. S'ka më bora. Ku nuk ka? Datës 13 nuk ka dokument. Nuk ka dokument tjetër. Kjo në këtë vendim. Dhe thot nuk i plotëson të gjitha kriteret për Mehmet Akifin në Këshillin e Ministrave. Po pra. Thon kjo se ne sa akte po neve nuk i kemi. Për shembull këtë aktin nuk na është vënë në dispozicion lidhje me Mehmet Akifin. Nuk domethënë janë komunikime të brendshme. Urdhroni si është kjo? Urdhroni si është kjo? Bazuar në nuk ka komunikim. Në raportin se kanë. Ne kemi këtë, kemi dhe raportin e një dite pas kësaj. Kjo është datës 13, në datën 14 vjen që juve e plotësoni standardet dhe rregulloni tabelët. Dhe ne i morëm i vum nga ana tjetër. Dhe në datën 14 i kanë bërë gjitha shkesën këta. Se dhe në datën 14 kanë bërë shkesën për kopshtin, për flasin për Turgut Ozali. Thotë, në raportin e vlerësimit, që nuk e dim kush është raporti i vlerësimit, numër 16.97 fraksion 7, datë 14.9 të drejtorisë për gjithë të arsimit për mësta, urdhroj mbylljen. Mbyllje më një herë. Mbyllje. Raporti i vlerësimit. A duhet i bëhet i ditur Palestinës? Po duhet i bëhet më ta di. Ore, çfarë vlerësimi? Ore, më fal tani, avokati po shkon në gjykatë dhe kjo skandal, unë nuk kam raportin? Po për çfarë shkoj ju? S'është raporti, nuk e di. E para, e dyta, ajo që tha avokati i di më mirë. Ore, më fal, pse në kodin ton janë disa masa proporcionale thotë arrest 30 ditë, arrest shtëpie, arrest me burg me afat. Nuk thot direkt futet në burg dhe kalbe. Të heqë pasaportën, për shëmë, se ka frikë se mos ashtu. Lërgosh, ashtu. Paguan garanci pasurore se nuk ka rezikë shmëri që të prishti provat. Avokati di më mirë. Po në kuptimi që se dhe ne jemi njërës që lezojmë tani. Mos ta bëni për budalejnë, unë këtë ka malë. Këta po nga bëni për budalejnë. Që po mbyllin një shkollë, sepse këta po mbrojt kanë interesi publik. Letë ma thonë, kush është interesi publik dhe i fëmive që është mbrojtë këtë rast? Që ne ti themi, po, bravo qeveris, që na i mbrojtë këtë interes. Kush? Kush? Çfarë ka rrezikuar kjo shkollë, ato vajza me uniform? Apo na që janë me uniform, na që janë të rregulla, na që janë e vetmja shkollë që këndon hymnin kombëtar? Na që janë të vetmit që marrin pjesë në Si do i shkoj zgjidhja këtij muhabeti nga ana ligjore, avokat? Për ta mbyllur kështu edhe bisedën se po ne kemi përgatitur aksionin tonë ligjor drejtuar gjykatës administrative. Ne shpresojmë që dhe gjykatat mendojë ashtu siç mendon dhe publiku i gjerë. Unë besoj një lloj drejtësie gjinore. Unë besoj në drejtësinë, unë besoj në teorinë e të drejtës natyrore, por që neve jemi një republikë, zbatojmë të drejtën pozitive, atë çfarë sovrani vendos. Dhe për ne, drejtësia është çfarë publiku percepton. Dhe dukshëm publiku percepton diçka të cilën është ndryshme nga ajo që dije vendosi gjykata dhe publiku percepton një të drejtë ndryshe nga çfarë Ministria Arsimit mendon. Që këto shkolla garantojnë interesin publik, garantojnë mirë edukimin, mirë rritjen e fëmijëve të tyre, dhe njerëzit urojnë që të ishin pjesë e një institucioni të tillë, që fëmijët e tyre të kishin mundësi që të ishin pjesë e institucionit të tillë.
Po nga eksperienca që kemi ne me çështjet, me shqyrtimet e çështjeve, me gjykatat, procesat, seancat, shtyrjet, zvarritjet. Ne do mundohemi, ne do mundohemi që të jemi sa më shpejt, t'i garantojmë vetes tonë një gjykim brenda një afati sa më të arsyeshëm. Këtë përpjekje do mundohemi të bëjmë. Unë si avokat këtë do synoj. Pastaj gjykata ka dhe ajo përgjegjësinë e vet ditën e nesërme që të zhvillojë një gjykim sa më shpejt brenda një afati të arsyeshëm. Ne do mundohemi që të parashtrojmë përpara gjykatës të gjitha provat shkasore dhe jo shkresore. Do mundohemi të bëjmë një gjykim sa më transparent. Ky gjykim do synojmë që të jetë sa më publik, të jeni edhe juve prezente aty. Dhe nëse do ishte mundur që të transmetoj dhe të komunikoj publikut gjëra, gjithë gjëja që e cila do gjykohet dhe do debatohet në atë lloj procesi. Ne nuk kemi asnjë lloj gjëje për të fshehur. Unë personalisht si avokat në dosjen që kam, si i mandatuar nga Turgut Ozal Education, por në të njëjtën kohë dhe i mandatuar nga Mehmet Akif, nga Kolegji Mehmet Akif, Kolegji Vajzave, neve nuk kemi asnjë gjë për të fshehur në këtë proces, çdo gjë do ta bëjmë publike, gjykimi do jetë sa më transparent nga ana jonë, të gjithë elementet neve do ja vëmë në dispozicion kushdo personi që do t'i kërkojë ato, qoftë edhe media, nuk kemi asnjë gjë të cilën e mbajmë si asë në mëngë, sepse dhe debati ynë është një debat jo mi fakte, po mbi normën, dhe mbi normën në nivelin e ligjit dhe nivelin e kushtetutës. Ky është gjithë debatit të cilën ne vësynojmë ditën e nesme, si për kopshtin, po ashtu edhe për kolegjin. Në fund ne do mbasim. Ne shpresojmë që kjo çështje do të zgjidhet edhe në fund do mbasim do mbasim në këtë kuptim, domethënë ne do mbasim këtë grup elitar të njerëzve, dhe do paguajmë bikurizin tonë si në rastet e tjera. I nderuar, ne umbasim një gjë akoma dhe më të shtrenjtë, që sot neve nuk po e diskutojmë që është koha. Ne umbasim kohë. Ne umbasim kohën që këta fëmijë i nxjerrim në jetë ashtu siç duam. Atë pra pikërisht këtë thash. Këta, domethënë, ne po jo umbasim vetes tonë mundësinë nxjerrjes në shoqërinë tonë as. Ja thash të pjesën e parë. Nuk kemi asnjë gjë më shumë se sa asetin human si shoqëri. Unë sot duhet të vija në kohë, po që ishte një trafik i jashtëzakonshëm. Fakti që ka trafik midis orës 8 deri në orën 4 në mazdite tregon që kjo shoqëri nuk punon, sepse presupozohet që ishin në punë. Jemi lidhje me një avokat. Jo, jemi në kufi. Unë falenderoj shumë që ishit me mua në studio. Faleminderit Ndriçim Mehmeti, faleminderit avokat Isum Sheu. Dashurisht ne përfundojmë ABC Live për ditën e sotme për të bërë një përmbledhje të atyre se çfarë diskutuan për gjatë 3 orësh. Patëm profesorin e ekonomisë Zef Preçi në pjesën e parë ku diskutuan për çështjen e energjisë elektrike, më pas folëm për sulmin kibernetik me Tomi Kallanxhi, ekspertin e IT-s, gjithashtu me doktoresh Sonila Bitri Tivari, me cilën diskutuam rëndësinë që kanë check-upet dhe mos harroni me patjetër check-upet, po kjo i takon ndriçimit, meqense na e solli si provë, si evidencë. Dhe së fundmi për çështjen e arsimit dhe çfarë ka ndodhur me shkollën, me kolegjin Mehmet Akif dhe kopshtin e Turgut Ozal, diskutuam në studio me dy të ftuarit. Përfundojmë këtu, për çfarë do që u diskutuam, mjafton klikoni në faqen e abcnews.al/si dhe për çdo informacion të fundit. Unë ju përshëndes, ju rrësërish takim ditën e nesërme në orën 11:00 deri atëherë një ditë sa më të mbarë.